doli ylli. Pyetje, jo, jo me jo. Aty brenda them unë, Jo, mos. ndejta për qefin tim, se kisha nevojë të rrija Ti aty. dole e veshur dhe hyre e zhveshur. Po normal se unë nuk flej me rrobat e pra, veshur. Do po visha pra. pijamën. Po pra. Po ku do t'i Normal, visha? ku i kishe Do t'i pijamat visha për aty? jashtë? Po vishen brenda. Apo i kishe lënë te plevica? Në tualet. Ku në tualet i kishe lënë pijamat që kur ike? Po, kisha lënë rob dishanin edhe këto i kisha E varë. shef, se e dije që do vije, op, edhe. Bravo. Po, Kjo është loja. qa je ti? Se kujto ti se Regjizor, dakor. regjizor, Pëlqen, po. Unë jam aktor në të vërtetë. Po, dakor, në këtë rast ke bërë dhe regjin, qa them unë? Jo, regjinë e ke bo ti, unë thjesht kam majtë qënim. Po, dakor. Unë jam qaku, skripti. S'është kështu, po jam vjen keq për ty. Mos të vi keq fare. E rëndësishme është që ti e shëndosh e mirë. Edhe ti dhe ylli. Ate, po, edhe erë tjetër. Kjo është. S'do rri t'jap derën edhe yllit. Dakor. Ta nisim përfundim, a u sqarut? Po që, po pa tjetër. Do më thënë akullore s'ka. E pranoj edhe që ka i diçka me Big Mamën, që janë të luajt bashkë. Jo të luajt me burra, ata e kam për kështu, për me që tensionu situatën në rast se Plas. plas diçka, e kupton? Okej. Prandaj po yllin? shifem unë me dyshimi këtu. Me yllin kisha Atë muhabet. atë muhabetin që të thash. Edhe ty të thash. Muhabetin e yllit, edhe tani e besoj për atë gjën. Tash ai ka një gjë tjetër. Dim që ka me bastën, tash. Se ka me mu fare, unë i fola. S'ka lidhje me mu. Thjesht se është bo investigatorët e yllit tani. Ylli shkova unë të laja tani pjatën time dhe lau dhe pjatat e të gjithëve, tha se do t'i laj unë. Do me thënë, Ylli ka kthyer prap pllakën, si që bën Ylli era Jo, ma herës. nuk ka kthy pllakën, po thjesht Ose po bën lojën e vet. aktivizohet në- Qa në them? vete. Që që ka? Nuk ka kthy pllakën. Me rëndësi që unë jam jashtë këtyre skenareve, edhe kaq më Nuk i shko mjafton. mrapa, nuk i shko mrapa ylli e tjerëve, po kupton, thjesht ylli ka. Përveç Elinarës. Për, okay. Si? Përveç teje, nuk i shko mrapa njeriu tjetër. Mua më vjen për interesat e veta, siç më vjen mbrapa dhe Andrea, dhe tjetri dhe tjetri, dhe edhe Adueli për të mësuar ndonjë gjë. Edhe kështu, po ja që unë ngec ajo sharra në gozhdë. Mo unë të kom ardhë nga mrapa me Kupton. ngec sharra në burr, në gozhdë. Jo, jo, me ty kam një tjetër Ah, qasje ke një unë, tjetër nuk ka, s'ka fare lidhje. Po të tjerët janë të gjithë për të marrë vesh diçka, për diçka, për një X interes. Dhe unë si ndaloj dot, duan informacion, ashtu ta marrim të gabuar apo të. Le të besojnë që unë do nxjerr diçka ose do tundohem nga diçka e tyre. Unë bërëm, ju them, në çdo rast, ose më jeni të. Qa kam për të tunduar? Si? Jo, do tundohem qoftë karshi provokimeve, qoftë karshi gjërave tjera që ata kanë ndërmend për pjesë e lojës. Gjithë problemi Po, është që nuk këtë muaj unë ngecë, se gjithmonë ajo sharra në gozhdë. Po pikërisht po. Gjithë problemi është që nuk pinë ujë më as provokimet e atyre, as Pikërisht, problemet e pra. atyre. Edhe nuk e di se Duan të lozin, le të lozin më. Unë si ndaloj dot në atë pikë. Thjesht nuk pinë ujë. Se ti po i ndalon dot për lojën që po bën? As më intereson më unë loja aty në Atëherë? farën. Unë më interesoni ju tash po ju njoh si njerëz. E kupton, unë jam jashtë loje. Shumë bukur. Thjesht po shfrytëzoj këtë gjën me mendje të qetë. E kupton, t'ju shijoj si miq, si shok, si ashtu. Jam i çik, nuk e mqef që jam pak në, si ta them unë ty, në një lloj, jo tensioni. Presion. Jo as presion. Trysni. Jo. Një lloj frike se kush do iki nesër, si të thush, sepse nuk du të jetë askush nga ne, madje as Ylli. Po varet a do iki dikush nesër. Po nesër do iki se jeni nominim kokë jo, kokë. Jo, nesër është nominimi për finalistin e tretë, jo për kush eliminohet. Jo, Ai që unë del më valla. Jo, më larg. Prandaj e pyeta Luanën në burë. Është thjesht për finalist, nuk është për eliminim. Mbase bëhet në një sfidë tjetër për këtë pjesë. Mbase dhe del në një sfidë tjetër. Po ça, ngelet vetëm Andrea... Po 5 veta mbase ngelin. Andueli, do ngelet vetëm... Jemi 7, 2 do ikin. Po kush tha që do jetë 5 finale? Nuk e di, a fus kot, domethënë tani... S'ka mundësi. Edhe një do t'iki. 6 vetë minimumi s'është asgjë, se një sfidë barabartë do e bësh. Finale. Pavarësisht, nuk e di, nuk, nuk e kam për, nuk kam erë nga formati, si thush, s'ia di kushtetutën. As unë. Si e ka, po... Po ka ndryshojnë gjërat nga viti në vit, sido që të jetë. Po. Por mendoj që një javë duhet për finalistin, për atë që për fitimtarin. Nesër është e premte dhe e premte me të premte, të hënën në këtë... një javë për fitimtarin? Po një javë që një të, të, të jetë lufta për vendin e parë, se të, pre, të, të hënën kë do nxjerrësh. Si është lufta për vendin e parë? Hmm? Si e kanë? Ku di gjë si është, as e kam ide. Nuk e kam idenë, më them. Thjesht mendoj. Ose mbase të jetë del nominim dikush tashi dhe të hanën del, po Kush e di ça është? Grupit, domethënë atyre finalistëve nuk i ngelet kjo është çerek finale. Atëherë, okej, javës tjetër del të hënën del dikush. Se ajo i bie gjysë finale. Qëse kjo është çerek finale, e hëna i bie gjysë finale, e premtja i bie finale. Ja. Apo ja? Që bie dhe dy prime, një nesër, një të hanën. Dhe në qoftë se janë një nesër e një të hanën, i bie dali një nesër e një dali të hanën, ose po ja fusim kot. Ose nesër mësohet finalisti i tretë. Nesër mësohet finalisti i tretë. Që i bie që na o unë o Andueli. Okej. Oh, hello Candy. Thuj hello. Po da? Se tha Kendi. Pse mua më tha? A se tha ty? Oh. Mu Kendi? Po. Kamo. Po që them? Po s'më thot, s'ka të në njërë Kendi. Mrapa te vjen Ylli me batanije, jo nuk vjen mrapa me. Ua, u. Nuk arrij dot të kuptoj më gjendjen, kur është shaka, kur je serioz, domethënë. Kam arrit në një pikë kritike. Se s'kam qef ta besoj këtë gjë, kupton? Që po, sa po bën kaq të shpesht. Të shqetëson kjo gjë? Po nëse e ke për lojë, s'ka problem. Jo, jo, të shqetëson them, s'ka që lojë pse du, po them, të shqetëson apo jo? Thjesht më ofendon. Të ofendoj. Okej, më fal. Më fal. Ta thashë e çfarë. Se është too much. Bë, për se për mua s'bën sens, e kupton është një gjë që e ke ti në kokën tënde. Prandaj unë e di që keq kuptohem në gjithë, unë keq kuptohem në shumë vende, po keq kuptohem edhe nga ty, atëherë jam e padeshifrueshme, i bie. Edhe është ajo si në jetë, që do mbetem Më fal qoftë se të kam ofendu. Falu qoftë. Nëse ke për lojë, s'di ça them pastaj. Për ça loje, pse do bëj lojë? Po, po të që ke qef me lujt. S'e di ça them. Kam qef me lujt. Këtu, dhe këtu jemi, domethënë, në lojë jemi, apo jo? Për më tepër që jemi këtu dhe mua më shkon në mendje deri dhe ti t'ishe. Nuk do të shkon të mendje të bëja unë një gjë ti, po lozën i narë tash. Edhe mu kështu më shkon mendja. A t'ju jap verdiktin tim me që jam kështu në mes? Për pa lidhje? E. Po. Si të bëjmë? Si më erdhi një ndjeni të njëjtën aromë që ndjej dhe unë? Pak. Nuk dëgjova gjë. Pse? Ç'e bë? Ndjeni një aromë? Çfarë aromë? Të njëjtën aromë që ndjej dhe unë? Jo. Ok. Ajo andej? Jo, jo. Çfarë është më? Hiç. Ça verdikti kishe ti? Ça verdikti ti? You're tripping. Se ta ka thënë të vërtetën. Okej. Ça e ke Ta ka thënë të vërtetën. Ka hy tripave. Po. Domethënë, Se ta ka thonë të vërtetën. Unë... Ta ka thonë realisht të vërtetën. Po, jo, them, o po bën lojë tani, ose... Po, ka qef. Se... Ka qef me, me ditë me, me siguru, e kupton, s'është puna për... Por, të ka thonë të vërtetën. Po, kjo as ta vinte në dyshim atë që. Mua kjo më thyet. A rrafim edhe. A i bim. Për çfarë më? Po ti të bo Elinara në i lojë me Yllin? Të rrafim. Për që të fut kështu në këtë lloj menime. Po se këta janë në, në kështu në... Po jo, për të s'ka një. Thjesht po ta dija. Po dhe unë po them ti po bën lojë me këtë gjë, që po jo, jo. përdor kaq shumë. Jo, mendoj që mos keni juve në i lojë me njëri tjetrin për me tërheq ja, vëmendjen. Po pse s'pyete atë ti, po mua? Po, o Ylli, hajde ulu që. Dy vetin i kam pyet të njëjtën. Iso identik me jo, vetëm njërin. Për të njëjtën, jo, pse? Vetëm njërin, s'muj me ul. Pse që je drejtor? Jem të dashur më shumë me kryeqytetet e. O, keni punë drejtor? Po. Okej, vazhdo. Ça më me ndihmu e ranë? Me ul këtu. Me ul? Po. Po jo, sepse unë isha atje, ju erdhë këtu, me najtë vetë, s'më flet askush. Jo, ti s'ishe atje, ti ishe për jashtë. Të ngrëmë bukë dhe s'erdhe një. Se s'kesh unë. Dakord. Po, nuk du me bu presion, Elinara, kur ju nuk du me hëngër bukë. Na ftove mua ti për për jashtë. Jo, jo, ti nuk më the, ti nuk më the ha bukë, ha bukë, basta ishte ai që më tha bukë. Ha bukë. Unë të thrita, Po, unë jo, të thrita dhe nuk dhe përgjigje. Si kam kuptoni, më the një herë hajde ha bukë, thash s'jam unë, U, e kreve, faleminderit shumë. Okej. E Randi më tha, thash s'jam unë, e kreva. Po pse thu, ju s'më thatë, më tha vetëm basta. Po jo, e pata në mënyrën që ju nuk më tha 3-4 herë hajde ha bukë. Ky, 3-4 herë hajde ha bukë. Se e bona Që ku e fiksi ki që ma kjo? bo, pra, Që ku e ne. ki ato, që ku e ki këto. Tash ta Po që fiksoj arsye? Unë e ulem, pse jo? Pse kom ftyrë, kom ka Ja, kjo s'më pëlqen mu për shembull, që ti Cila nga një gjendje kalon në një gjendje tjetër dhe duket sikur tallesh. Në të vërtetë po kur dikush e ka me Jo, se unë e them ato, unë e thash e kreva. Edhe hala i rria sa e mrapa që kur nuk jam unë, nuk ha bukë. Më thatë një herë, u kry, okay. ky më tha 3-4. Logic. Logic. Tash i Randi ka i pyetje serioze. S'ta njëjtë lojën e Big Mama, do bëdën. Po ti veç e njeke. Jo e njeke prom. E njeke prom. Prom e njeke. Po,